Të nderuar televizionistë, vazhdoni të jeni në shoqërinë e emisionit Mëngjesi Juaj këtu në Planet Televizion. Dhe këtë fillim javë ne kemi kënaqësinë të kemi dy miq, të cilët sapo kanë ardhur për herë të parë, njëri ka ardhur për herë të parë në Shqipëri, dhe sa tjetri e shoqëron për të sjellë këtu, për ta njohur me Shqipërinë, për të sjellë më të bukurën e asaj çka botojnë librat. Pikërisht kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio, është një ndër emrat më të shquar fituesi i disa çmimeve letrare më prestigjioze, është le të themi në shkallë ndërkombëtare mbi 40 herë për çmimin Nobel në letërsi. Dhe kam kënaqësinë të prezantoj miqtë e mi Frederik Turner. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Dhe pikërisht atë që e ka shoqëruar dhe që e ka mundësuar që të vinë në Shqipëri, të njohë Shqipërinë, të sjellë letërsinë e tij, të mësoj se sa artdashës dhe sa dashamirës kanë letërsia e tij, dhe është pikërisht zoti Gjek Marinaj. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Atëherë më duhet që ta përshëndes në gjuhën e nënës së tij. Good morning. Good morning and good morning beautiful Albania. Ah, shumë bukur. Atëre, Gjek, unë e di që ju keni qenë i ftuar në që ditën e shtunë që keni ardhur në Shqipëri, edhe deri më sot jeni ftuar nga shumë televizione, keni dhënë shumë intervista, por gjithsesi unë do t'ju falenderoj që preferuat edhe Planet Televizion për të ndarë emocionet dhe punën tuaj të bukur. Në të falenderoj për ftesën. Atëre, pyetja e parë që ne i bëjmë zakonisht të gjithë të ftuarve, si fillon dita një shkrimtare? Mostly I do work in the morning. I like to work when I'm fresh. Zakonisht punoj në mëngjes, un kam dëshirë të punoj atëherë kur jam i freskët. If I'm working on poetry, then a lot of poetry comes out of dreams and out of the experience of dream. Nëse jam duke punuar në poezi, shpesh gjërat tek poezia vijnë nga ëndrat dhe i përjetojta. Atëherë vërtet shumë e bukur. Megjithatë, përveç se pasionit tuaj, ju që të dy jeni pedagog dhe të dy merrni rrugtimin tuaj. Sa fillon profesioni i mësuesit dhe i shkrimtarit brenda jush? Profesioni i pedagogut është profesion që është gjithmonë me ju. Ashtu siç është edhe profesioni i shkrimtarit ose i poetit. Domethënë edhe në kohën kur je duke bërë gjërat e zakonshme, mendon se si mund ta ndihmosh një student, se çfarë problemi ka klasa, se çfarë zgjidhësh mund të bësh që universiteti ku punon të jetë një universitet më i njohur se e universitetet tjetër që kanë në njëjtin qytet ose të tjerët. Pra gjithmonë je në duke u munduar se si ta përmirësosh veten si pedagog dhe që andesit për si ta përmirësosh klasën ose klasat që jep mësim. Në të njëjtin kohë, kurse si shkrimtar është prapë e njëjta gjë, sepse ne i marrim motivet nga jeta, ne i marrim motivet nga bota akademike, ne i marrim motivet nga studimet që bën dhe prapë se prapë gjithmonë, pra nëse njerëzit e zakonshëm janë njerëz që kanë një zhurmues në kokë atë të hallëve familjare, ne kemi tre zhurmues. Njëri është akademik, tjetri është profesional në kuptimin e kreativitetit, kurse tjetri është jetësor, sepse ne gjithë njerëz jemi. Dhe do ndaloj tek zoti Turner për të na treguar paksa udhëtimin e tij të gjatë dhe emocionet. Është 40 herë kandidat për çmimin Nobel, është një çmim që të gjithë e duan, megjithatë përsëri hyn në histori vetëm thjesht për kandidimin kaq herë për këtë titull. The Nobel Prize in Literature is an important prize and everybody wants it. Yet you can actually be famous just by being a candidate, and that is one part of what she likes to know. The other is, what is your experience? What are your emotions of your journey here to Albania, and how these two have an equilibrium between each other? Well, it's a delight to be in Albania because I've been studying the poetry of Albania. Është kënaqësi të jem në Shqipëri sepse unë kam studiuar poezinë në Shqipëri. As for prizes, they are not so important to me. Sa për çmimet nuk janë as të rëndësishme për mua. I have a personal relationship, I think, with people that love poetry. Un kam një marrëdhënie personale, mendoj, me njerëzit që duan poezinë. If being known, being famous,
helps that, then if it helps that relationship, then so much the better. If it hurts it, so much the worse. Nëse këto marrëdhënie me famën ndihmojnë marrëdhënien me lexuesin, aq më mirë. Por nëse në qoftë se këto marrëdhënie me famën ndikojnë negativisht, aq më keq. Dhe në fakt ju keni thënë një citat shumë interesant, keni marrë më të keqen nga Amerika. Pse ky citat? Well, I think it's fairly clear. People know of America through McDonald's and through sometimes bad foreign policy and through American tourists and është vërtet, është vërtet qartë, por njerëzit zakonisht e njohin Amerikën nëpërmes McDonald's apo nëpërmes ligjeve të këqija që kanë, dhe kështu. And sometimes sort of advertising and bad popular culture. Dhe shpesh herë nëpërmes reklamave dhe kulturës pop to earth case in addition. But I think some of our popular culture, some of the American popular culture is really profound stuff and diçka nga kultura jonë e popularizuar ka diçka të mirë brenda. But I think the American image is that it's a sort of uniform a kind of plague upon the world. Mm-hmm. But in fact America is there are all kinds of rich and beautiful things that are happening in America that people don't know about. Mm-hmm. America shpesh herë është një flamur i vendosur në mur diku. Por megjithatë në konceptin e brendshëm të Amerikës kemi edhe vlerat tona. Atëre, Jack, jam e sigurt që është pak sa e vështirë kur ke dy personalitete në studio, sepse të dy keni shumë për të thënë dhe në një farë mënyrë minutazhi është pak sa i kufizuar. Megjithatë, do të mbetemi sërish tek librat, tek arsyeja për të cilën ju kam ftuar sot. Në këtë botë të zhvilluar, në këtë teknologji e cila në një farë mënyrë bën që njerëzit të jenë pak sa të larguar nga libri, ku qëndron suksesi juaj që ju i bëni sërish të gjithë ata që duan librin të rendin? Unë isha në ambientet ku promovua ky libër dhe pash që librat shumë shpejt u përpin, pra pati një, le të themi, në thonjza një turje, një dashamirësi për t'i marrë sa më shpejt ato. Sa e vështirë është për ta bërë lexuesin që të bëj këtë gest, pra të nxitoj për ta marrë librin? Shkrimtari dhe poeti qoftë shqiptar apo i huaj e humb ose e fiton lexuesin me përpjekjen që bën për ta fituar atë, ose me ata që nuk bën për ta humbur atë. Mm-hmm. Si shkrimtar, unë punoj me lexuesin në mendje. Mm-hmm. Unë, në qoftë se është një poezi, në qoftë se është një punim shkencor, në qoftë se është diçka kritike për artin, për letërsinë, ose edhe në qoftë se është diçka pak më thellë, sepse unë nga zanati që kam mund të flas me një gjuhë pak më të larguar, që nuk i përket gjithmonë lexuesit të përgjithshëm, unë gjithmonë lexuesin e kam në mendje. Nuk punoj asnjëherë duke thënë kjo është për mua ose leta lemë një anë dhe dëbëhet me vonë. Unë kur diçka ja jap publikut, është taman ashtu si kur dalë nga shtëpia. Do më thënë në qovë se nuk përpicin që të dukem aqë mirë sa që mund të dukem, në qovë se nuk hekur ose robat, në qovë se nuk kërih flokë, në qovë se nuk laj dhemët, do më thënë unë ndjek në sa të daljarë, sepse diçka nuk është në regullë në mua. Dhe e njëhet atë gjënë është për letërsinë. Unë ndohëm që letërsia ime, para se të jepet letëzuesit, të ketë 100% të mundësive të mija për ta bërë atë ashtu si që është. Pra, unë nuk jap letëzuesit asë gjënë që nuk ka maksimumin tim në ten. Dhe për fatë mirë, lexuesi ka nuhatur këta, lexuesi ka konceptuar këta dhe ka respektuar këta. Dhe kështu që marrëdhënit që kam me lexuesin janë lumturia më e madhe. Ne në këto momente kemi dhe ilustrime të kopertinave të librave të cilët u shpëndan në ambientet e hollit të 15 kaçit, atje ku u zhvillua dhe ky aktivitet.
Vërtet patën personalitetet një ndër emrat më të shquar të kulturës dhe artit shqiptar. Ja dhe zoti Mujo Buçpapa, moderator në këtë pozicion, të cilin e falenderojmë. Çfarë emocione ndjet kur pat kaq shumë? Ishte një ditë e nxehtë politike, megjithatë përsëri gjetën kohë artë dashësit e librit. Kjo që gjejmë këtu është në njërë nën respekt për neve, po është respekti që ne kemi për këta njerëz. Unë mendoj se cili njëri që ishte aty, ka diçka të fuqishme në vetë, ka diçka njerëzore, ka diçka që përpiqet të japin një krijues, si qoftë shqiptar apo të huaj, respektin e tyre si një llurat e shëndruar për respektin që u kemi lënë atyre në krijimtarinë tonë. Është një emocion i jashtëzakonshëm. Është bukur kur e shikon një njerëz të realizuar, një njerëz të suksesshëm, një njerëz i cili ka mbushur komplet tavolinën e studiot me të gjithë punën e tij, por jo të gjithë e dim rënjët dhe fëmirin e cila ka qenë ajo fëmiri që në farë mënyrë ka bërë që këtë njerëz sot e realizuar të punoj kaq fort. Megjithatë, për të gjithë ata që janë duke na parë, ju sot jeni një ndër, le të themi, një ndër njerëzit më të suksesshëm dhe unë do të falenderoj që pothuajse si shumë të tjerë, u largua nga Shqipëria për një jetë më të mirë. Por ju asnjëherë nuk u larguat vetëm për jetën tuaj më të mirë, por sollët dhe më të mirën e vendit ku atje ishit për të gjithë televizionistët. Pse e bëni këtë gjë? Po pasioni është diçka që ju shqehet. Pasioni vazhdohet, por ushqehet nga dikush tjetër. Pra është Shqipëria, është njerëzit si ju, Shqipëria janë njerëzit e mi, janë njerëzit që kanë ndihmuar. Pra që nga hapat e parë në jetë deri sot, mësuesit e mi, që jam shumë mirënjohës, kanë treguar një dashamirësi të madhe duke më lënë qoftë dhe një mini leksion mas klase. Poetit, shkrimtarët, këtu, unë kur kam shkruar për herë të parë, Prer Zoga, Rudolf Marku, Bardo Londo, kur botova poezin kuajt, do më thënë, vunë vetë në rrezik që të më ndihmonin sepse panë se kam një farë talenti. Masenej, kur i ka këtu edhe në Jugoslavi, kur i ka në Beograd, qëndrova atje, shkrimtarët e Beogradi, shkrimtarët sërbë, kanë dhenë një ndihmes të jashtëzakonshme që të ndjehesha mirë. Pra ne, unë jetojmë në një kohë kur gjithë shka bëjë fjalë se serbët janë kanibal, ishte krejt tjetër, më kanë ndihmuar, kur shkova në Amerikë njërë si Frederick Turner, me lanë ndihmesin e tyre. Pra, vërtet, pasionet janë të strukturuar nga dashamirësia dhe ndihmesat që më kanë dhenë të tjerët. Pra ndaj, unë duhet që të bëjë qëfar dhe që është të mundur, diçka për ta. Dhe e kesh përblyer në një farë mënyrë. Faleminderit. Megjithëse jeni në pozicionin e përkthyesit, pak sa e vështirë, megjithatë, unë do doja që të pyesim zotin Frederik, si ndihet ai në momentin kur lexon penën tuaj dhe kënaqësia në momentin që u abesoi ju që ta shqiptoni, që dhe ne shqiptarët të lexonim atë. Jake is amazing. Jake, he has introduced me to the treasure of Albanian folk poetry. Por më ka prezentuar me thesaret e pikës folklorike shqiptare. He is a fellow poet who has also shown me a kind of way of using metaphor that I think is unique. The poet in your language që shpesh më ka mësuar mua se si ta përdori metaforën në një formë. Unë do të ndaloj në kopertinat e një ndër librave që ju keni botuar, atë të shpar Frederik Turner, kandidat për çmimin Nobel letërsi, ka cituar për jo.